Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Mirë se një gjithë të mdojtën e ju. Një që një njohën. Falimderit shumë. Kam këthon telefon, të ojë mërë telefonin, vetë me tirë, thë se... Ara, ara, në ndoket... Pomponi, a i gare dhe ati dhe djani. Si... Përna përni të pomponi të a i gare dhe... Ure dhe du me orë dhe ti gjithë. Ajtë me si desë me mërëzotit, këna me orë. E tash, më lejove së një 2-3 fjallë. Historia është regjistër i gjonave që komunikojnë brezat ndër veti. Apo na tregon pak për historinë në Bi Bajraktari. Bajraktari, ka këmë bëjamen? Bajraktari bëjen o konë me sa meta, a e pori i unë. Po? Edhe kanë shku në gjyndi, me të cu më kanë dakë në tarë në gërë. Marzi. Mërëzi. E kur janë shkuën, janë hinë aty, ata këshin pasur një bajrak ata të nëgërë, si bandej, te i këto, në këndoni me e kërë bajrakin. Maraton me orë, zëzë. Po. E qaj i joni, a koni zonë, si përë me, e ka shku zhak, e ka gjithë të mërës, e ka kokë, edhe ka morë. Meta. Po, mistar meta. Mistar meta. Mistar meta. E ka morë flamurin, edhe ka ndikëtu për ka pëshu për lufëse, e ka orë në flamurin që shpija, ka për i gjenë, e fja t'je, o konë i sare, e kësa konë i rrëzë, e se zhupit e ka posë që të të bërë të orësë janë konë. A më në din, jo më në din, po a ki dhona që s'ka në tregu t'yje në cilën ku o kona i në ku? Jo, i ko që shumë ku, ko më dhonë. Në Serbijën e parë garanta. Jo, jo, më dhonë, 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 Koha një pashës bërë. Qa qërë e kona. Me kërë një kona. Me kërë një kona që kona. Sa kërë një kërë një luftaj? Mune dhe? E vazhdojnë këtë gjithë që kërë janë shku, sa të ka një. Me që të kona që dhe bërë akët të konë që. Të re preqë aty ytë? Preqë aty ytë dhe në bërë akët. E kërë në bërë akët. Bajraktor ka mërë të një, është edhe kuptimi tjetër në vërdarësmave që i bojnë flamurit. Po, aja e vërtet është aja në flamurit. Hajde, babgjyshet, baba et, katragjyshi, kush kjenë? E, babgjyshi janë, okonë... Ose para babgjyshi? Në zbi bajraktor. Po... Edhe thuj se nuk e një, s'ka posa si burë në hitë për i me. Ti da, bëzë ma... Po, po... Boba jonë të kështë ka posa si burë në katon, bëllë. I qahurës mrejetit Brezeren. Që në Brezeren? Po. Jam ka shku në Korinësor, s'ka orë, ka shku, ka orë, të konë punë në tjekë. Aha. Ja i ka posë 4 bazni vetë i pensi. 4 bazni, babgjyshet? Babgjyshet janë. Edhe, sa kanë me bashkë, nuk e dhijet,
Po janë kanë një gjithë se për 6 roba, 30 roba janë kanë, sa bashkë atë. Da e gjithë nga bërë. E, të nga dy djerë të atina, dhe atë bërë bastonë, ma i vogë një kanë, edhe një kushëri. Po. I kanë marë, i kanë qurë në Kërqovë. Në luftë. Kërqovë kanë Bugarja, të herë atje, besa Gjermane. E Përzino. E Përzino kanë aty, sa nga... Nga bërgjë atje, me që kështë i bërgjë që sa papë, me po që janë si bëgëllinë, që janë ti që lorë, me që në kështë që të tonë tërkë, të tretë janë dekë atje. Atje, emnat që kanë pasë. Po, emnat njone ka pasë dhejmë, njone i suhë, njone e mëshë. E tjetëra ka pasë nejë kusheria nejë, me ta. Atje jo. Me ta. Po këtu, jo atje, jo atje. Në qëta tre. Qëta tre, jo ka pasë për rëthejnë, që të shfisohën jo. E se jam djekë, edhe të nga kanë fanë, kanë djekë se që me shqimë në venda. E të nga, o veta i baba jonë i vetëm. Baba e? E dhe të hëllu sa të gjurë, shë kanë hëllu. E nga e në konë tre djetë atina që ti baba stonë, ta herë ka pasë emnin. E të nga kur i me bona, do maj voqë në konë një sopë ka posë e më një... Vlasdin tëtë? Po, vlasdin jam e. Po. E të kanë dhekë të dhekë. Kemi punu sa kemi mundë, kemi posë në punë, si namë. A i ki, ata, a kanë lanë fëmija, një pa... Po, një pa kanë lanë. Jeni bo kalabalak me, ata një pa me... Po, gjatë përgjallë zropë, me gjatë të tonë. Bën, bëj za ka herë në... Pi babes tanë? Po, pi babes. Jënë bërë 50 rëtëra. Po, da. Ti sëtë sa... Në 25 si jemi sot, unë jam. Me djerë. Me hisë të amë. Sa djerë me, sa fëmi krejtë? Ka të djerë i kam edhe dy vajza, shkullë të burë janë. Mashallah. Një pa mesa kemë rrës të një pa. Një pa mesa janë, nëmi janë, më dojë 25 të tonë, jemi 25 rëtë. Që jemi këto. Do në Gjermani janë, do këto. A ne, i përshëndet ata që janë Gjermani, krejt? Po. I përshëndet? Po. A pi bin gjyushit në i sen, kur po bin? Po. Do po, pri pare ka pake. A po, a? Po. Njo ka pare, po. E sa në që kjo gjojnë, që kjo syna? Po vin po, që ashtu pi e dufta funit, po? E, është, në konë kjo të me kjo që duftën që kja brama. Ushtarë, a? Ushtarë, kër shku, së kur qërë, janë ku. Kjumët. Me që aty fëtëna, këshin pas konë më do shkrije që aty të këtë gjurë të porë. E ko, ka dhe një lampë, o një smarë, më shkumë i një lampë që aty në aty të doktorë. Ka ka Kristi Pushe, ka rukë që të tëtë përsejtë, që ja ka qitë në krabë. E, na më konë në në vetë këto edhe me hiri që janë që aty, që kumë që aty, ka që dhu këto. Cilë jajtë? Po që gjënë potër një herë, kushëri ka aty të, më vëzëzën, e kanë dole, kanë marë, e kanë që kanë një ku pake, kanë që më dhe poshë që atje një kanë dhejqë. Unë nuk keshë këto, kërë e rështë gjesit, pesha në në nëve të pojtë, shkombre, thamë dhe që i da plegu, e kanë që më dhe poshë, që kështë jam për një vrejnë, atë që jakë mojnë për një bjeshkës, si ma këtë më dhe. Këmë, e rrështë atë që rrështë, më një fanë rrështë një një vend të kërë dronë. Unë alë më thashtë që atë kërë të typi për më dronë se e në olë, e më qojë, thashtë, a i dhjusht, ku janë atë atë doktor, thashtë, që u qëshë, hëndë qëshë. Kur hëndë atë atë akonë, për një të kohë së të kohë. Një thashtë që ishë plegu në kërë atë atë kohë. Po kohë, thashtë, U me di, thasha, shka pasiron, tha jo, se kish pëshu, se mi ropë të umi tejt për tejt, e gjisht atë u ljuqë të tu. Shumë interesant. Ashtë që. Po. Pa e dëmë të u nërëvat. Po, nërëvat të tëna. E, kjo po, ishë konë shkurë për zërën, në dullëm për shëtnin. Së në lamë pëshu, se dhesh mjë anë gjallë dhe ka të tëjka. Gjallë dhe tëjka, po. Edhe, Kërë unë isëm këtë edha, e edha, kërë edha, su kërkush, familin e lashë në Shqipnijës. Krejtë ndonë? Po. E,
Kërë kështë njëzën, kërë të përzanën që në biti shkoj dhe kohë, edhe kërë për përzanën, shka sanë se nuk i zonë i mje krohi. Shka sanë, dhe dojë sanë njëherë s'ko shtekë përzanën që të pohën të zanë, e të mesë ti mi që më thonë, e të poshën sërë e më një dronë në përzanën, në granë e Shqipërisë. Po? E aty të në këtë këtë granicën, koma të nuk nërë në kërkush, po dronëma se që konë të shkuë, kemi dhevojtë për të granicën, e kemi një kohë mi shkonë të shku për Tiranë. E jemi hypë qatë kohë, jemi shku në Tiranë dhe kemi poshë një njëpë aty. E ka mora njëpë, e ka që në spisanë, Tiranë ka ne 20 ditë, a kemi orë shpi. Kemi lonë Tiranë. Po, mas i të lukë e luftë. E kemi lonë Tiranë, e sa në... U kur është lushë? O, në shpi. O, në shpi, e që sëtë. Edhe një herë, falim dirët, edhe mirë si u gjetëm, se harëm atë në tonë këtë. Mirë si ka orë, falim dirë për ti, që së harëm të tradita. A po atë, mos pjo mërzit? Jo, jo. A jo? Jo, jo. A po të ngojnë jemë, kur po vinë musafir me bohis bete? Vëzoj për ngoj, për ngoj nam, nam. Edhe një patë për ngoj, nam. Po, për nam. Dojnë me pak të Budakova. Do. Hajde, Azajatullahe, ju tjerë të... Po dojnë me pak të vesha ju i specifike, na këna kulli edhe një herë, ma herë. Vesha ju karakteristike specifike, damën? Po. Pe onëve tjera. Qashtë, po, dago. Tjerë që të ngjyra. Po. Lurkat me kra shkurë, këna pas besedu edhe njëherë pëse kra të shkurët. Po, po, po. Një dikët. Se të kra të shkurët, di që shkërë mesaj, që kanë prejë, di që shkërë për kërë që... Ja kanë prejë, thë i që kanë prejë, kërë, kanë prejë. Kërë, se kanë prejë, e ta nga gjundi janë mesaj. Po, me kra shkurët. Pëse i kanë prejë? I kanë prejë, ja u kanë prejë kërëhen. Qashto, qashto Se ka prej Hishmeti, po? Po kjo ka metra që gimi 5 ndërbëv. Atëra në luft janë konë, kur ka hinë luft me tërë, që ndërbëv. Po? Ata gjurdijat i kanë pas mund të gata. Po? E tani, Ajra Vetlija i ka veneru që pju pengoj se ta ketë një mosh nuk janë konë, janë konë matë maja, matë vojë që qëshën konë, edhe të e ka morë aksion, një avjek mund të mishkurtu, edhe lufta me fundu ma e rretë e ma fort, e ma shpirtë. Ajo në pishke ndërbëll të klikë. Dishka një qëllim e kanë, dhe mund shmet me një adet me një dishka me një tradit një zakonë. Këtoj shërveta që i boni karakteristike, kini shërveta si ven marahome. Kretë bojnë marahome, për shemë në nga ju bon të shërveta. Qashtu. E këto shërveta janë mund këtu ka vendur, gosi lehë që kanë posë krejtë në herët. Po pëse shërveta, pak shërveta? Pëse s'kam bojt marhoma se kur tjera? Jo, vëdojnë kur marhoma, shumë më da kur s'ka bojt kur. Ja, ju i kanë bojt marhoma të bërë. Ka ju ka më në Kosovë që po. Po të ju pëse shërveta, për shërveta? Nërkë në najtimi do ndëshimë. Dhe gjithë mi vetë, kur oftof, pak... Po? Mi gjithë dhe vetë, për qatë. Atëherë të ishin plesht të kundjat e pasrëmë. Edhe... Thëj kaj aj ploki, tre vete moj shpinë. I zoti shpish, edhe zoja shpish, të qaboni. Se qaba gjumë e gjithë. Po. Tre vete, cëllit, edhe njerë. I zoti shpish, e zoja shpish, të qaboni. Se janë konë gjumë e në fuqi gjithë, atëherë. Se tonë, thëj kë ploki, 50 lopi këmrujt tonët. 150 copallën, 150 copallën i. Edhe kush nuk ka hje kesh, me që ato ka jetu. Ju, dieta e me gjohë dhe mund me blektori të shme kamati. Shumë këj veni jonë. Po me drunë, e një morë dhe drunë. Veni jonë ka drunë mas shumë ti me gjohë, edhe me pëmë, edhe me drunë. Me drunë. Po. A keni pas mje shtrit drunëve? Ka poshë në kërë, në kërë ka poshë, në kërë maqtjeva, kërë kanë poshë në si, dëmurë. Kanë maru dyre, kanë maru gjepa, kanë maru mogje, kanë maru rarka, kalusa, kërë kanë maru.
Kasanjeva që konë, zhu kanë marru goza Kasanjeva. Po, me qatojnë me gjo. Po, me qatojnë me gjo. A i mani halosët me një? Jo. Ta shketë me gjonë, a ketë e kërë. Kanë rohë. Që në ato konë, që vendë jo, i drejthit të lanë nuk o bonë kur janë gjashvërë. A, është mirë për gjeneratat me ditën. Shka o mrizi? Mrizi. Mrizi? Hije. Hije. Mrizi u gjoja. Edhe mrizi edhe burrëm ka, mrizi burrëm ka pos. Hajde. Sa e së gjoja. Hije. Hije po, cilindrum ka po o bo mrizi. Ohi, ovo mrizi, ma stuhët e ohi o pon. Na preferujmë ma shumë ahin, pa të na ka pasha ma shumë të edhe. Jo, po brisë jo, po konë ahin, ma shumë ahin e konë. Rritë ahin ma fëllë, e konë brisë. Kanë brisu, po që e më... Tenë sa, cupa lënë? Nisën cupa lënë, ka bo, ma ki kanë brisu lënë një njësë. 50. Rije, dhane, ljope. Se janë konë brisët, që ti poshë, krejtë o konë. Qad, shpar, bom, aty ku janë konë, mrizët janë konë, ah, lisat krejtë. Krejtë. Gjatë granë. Aha. Ah, janë konë, lisat mrajtë. Vesoj që gjoja që aty. Kur kështu që njëshin bolë, që rësë të një që një. A këna pas, si dhe ja këni bolla me jume në erë, u gjiqi, shka dalën për tjerë dërshme? Pa e kjo, u gjiqi dalën se o prisi i lene. Prisë po? Po edhe, o pasjeta i molë, e s'kurë në kështë nuk e kanë qëhet. A jo, a? Ja, kurë se kanë qëhet. Ja, e shëtë qëhetët heqa i bëjqy, edhe prinë në lejnë. Edhe ku mbohën në ka posë, daj, a jo konë si do masini kjo në shpesh. Si bajra këto? Si bajra këto, dhe konë në kështë në rëvanë. Si unë në djetës ju prinë e unë më mojë në rejtë. Kënë ku mërë të mëhoja, bab Kumorët e nëjnët. Jo, këtu, bëjgi, keni kodrinohër edhe jeni konë rallë shpia, sa mahalin budako këtu. Po janë të ashtë një shtetë të mahalë, po të ashtë janë ma shumë, a qërë shka poshë. Qëshin një thirë për shemëll, për e ke thirë dikon për këtu ujtë në tjetërin mahalë, a unë i zani. Ma dojnë, bashkë. Ha? Që ku një lërë janë, ta shpijtë një sajtu shëmi, që ku një lërë janë. Kërë bajtë e Sinqerit, dashën e tjohë. Shkojshën e mblesin nësën e Sinqerit, mu t'il gjonë dhe ka pak. Me kryp. Me kryp. Hoza të hoza të tjohë. Që të shahira që në kanalë dhe hamurin i kongë një herë. Zotë i Gjumaj. I kongë. Ja, e kanë hesabin e vetë ata. Me e kim tonin. I kongë mendojë në të shabatë. Ja, ja. Shka jenë meselit në përroda që jenë përdojë. Hadë shabat. Ja, ja, në hëndojë. Si kanë përdojnë pleshtë? Se kanë përdojnë pleshtë. Për shemëll, më shëqishoj, nësë me morë vesh, e në konë fëminja aty. E kanë përdojnë me mesilë. Aza kanë morë vesh shëqishoj, ka e fëminja se ka morë vesh iqë. Morë vesh, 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 Që mësillë, mësillë. Po mësillë, jo, të shërshë. E ka poshë të këtu, akon një me gjofë, që të akon shumë i meqëm, po si hodhë për të akoti. Një shkonar, asaj shimi, edhe ahme shimja, e ali dhe lija. Ishin bo që atjetë. Për ti e të marrë... Edhe Ruska Boshe e konë në vitë pasë. Edhe Ruska Boshe e konë. Edhe Ruska Boshe. Edhe vinë, halën bukë të verëm sa lijë, që atë të një katonarë, po konë si i bolë.
E dule, tha më shku më ta sa i sirje, por. Po sa të të qatë me gjokët. U falen me tha, e si shfoz do hanë mu qitë me gjokët, se si hodhë. Ja qitën e tha. Jo, tha, s'ke marë tha në onë, hitë. Jo, jo, tha, mërë. E, mire. Tha, asa i sirje për e. Tha, ta mërë mene për ali delinë, tha qitë. Dhe të dhja tha, buhri mirë, se po gjerë, po tha kjo është sëpër, me bëjnë kalamoj që tha me një bogën e rritët të morë, e bogët i mirë, e tha që jeshtë hitë, kjo tha asë pohën asë masë. Ska do në kërkan, nuk le kërkan asë masë, asë pohën. Me të veto. E kjo, a me shimja, Këtë thë burri mirë asë gane, po... Po pësë janë i tha, Lupjan, këtë më nëmë shkime, tha shumë zëro. Shumë zëro. Po këtë asarro, këtë haqërosa, i ka bërë. Haqërosa thë asë gane, gjardane, talat zese, që gotha, po... Këtë thë hërjeti ka me prejë. Po, edhe për me ka prej e vijit. Për me ka prej e vijit? Po, asaj sirë, thamë borri mirë. Ska po gjatë, thamë borri mirë, shumë. Edhe në qurën të shkutë, kur, për ka kukën, po të vemi. E, ajo ka një meqën për i me. Ka ditë, edhe Anja, s'ka të djenë, se na dimë dhe shka... Shka ka kalli? Po konë një hadit të hiti që konë, kësh me një zjaflet të tjë të do këndroj. Po e qizë njonin një mesirë e tha, pe vetë njonin ishin pak si thyrë të rveqë, për do me hunës pak të. Tha kësh posë njonin një qikë. Po shërë, hadit qashtë. Kësh posë një qikë edhe, Qikën e dha, kërë lypi njënë edhe dha. Po. Po, a i tha qoj, qesë ka posë në herë, edhe u bo qika tha u të kurë, i doj që vodë, a i bo baj vërë. Po. Po, a i qika tha në qatë vodën, i kështë thonë njënës, pësë marë, E hajde merë, u sa bjerë një koni, filan di se u shkoj të buhë. Që të kuj, ha? E herë dhe thaj prunë kualë, që kanë prunë, se i thonë në dhe, për nëse një, edhe kroqit. E po bajdhe, sa kur, edhe aj, sa i eri e prunë një koni. Edhe kishë lidhë koni në tjo dhe i pëshet, sa si ndo fërra, që kanë një punë, që kanë pëshet. Edhe, E mora i kallim, e bove e vetë, e bove një qiftë ma të kallim, që kërë dhanë vetë, të ta mishë. Po i bithar, ta he, a po hypë ta në kalli, ku të ka dhanë baba, a po hypë në kalli, që ato që i ku morë vetë. Jo, sa po hypë i që të kallin që ku morë vetë, ta mërë, që atë burë. Kjo dhe hënë që atë thimë, ta edhe jo që i kërë, brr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 
Ka dorë 5 herë, i ka rola si kina, e me thënë babë dhe si krypë për krypë. E kroqit për këshyrën, edhe hëtë në kroqit. Me thënë krypë për krypë. Po të njani, e laj praj jeri iki, së në zonë. Edhe shkonë, kroqit shkonë, e thash për vetaj, si e thash kina, Kujna pipi që të gjohë që mi pagu. Vadoj e tha, nuk e di tha vadoj për mirë, si di këto me sjeli, të ma shkurë që shkurë. Po njoni, a kish një në konë, a si kish një, e që dhoja. Po? Tha, të gjohë që tha, bilë kroqeve, mi pagu. Kroqe, se kuj ka liftu, tha për kroqe. Nën me liftu kroqit, aty ka liftu kjo bobeqit.
Och så jag bor batteris att sina sin lilla son jag har. Jag bor batteris. Vad skulle du tro? Och så kollega till inte tro att hon har kada i hår, det tror jag inte, ja. Han är så hit i men det är mycket tid, han är inte för mig. Han är inte för ett stycke, hon är nästan. Eller ta i skånhazen. Och titta. En månad så kommer sig sin nivå på att gå hem på sig med sin tjej. Och jag får tjäsa. Där så, middag så här är det dumt att jag satt i farmacilet. Kitt man är tjej som sitter i farmacilet, i farmacilet är tjej mot er. Tybata. Ja, på Marie, väl? Tar en tjej tjej till dig av. Det är pika dröjtjus om. Att jag dröjt han har kurs. Jag sa då henne jag ni till dröjt på jag bor batteriet. Ska ta? Jag skrås ju bara med mor hakat ju sitt med bra att ge det sig av. Jag skrås ju bara med mor hakat ju sitt med bra att ge det sig av. Jag skrås ju bara med mor hakat ju sitt med bra att ge det sig av. Och tash, eller kvitsika året med eller kvitsika året med kvitsika Pak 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 kësirë, da jo qika qika kësirë. Kjo e vrava të anë dhe pësoj, iti. Po dhe po, dhe kjo e dhe qikin baba e najti. Po, dhe da i sa këta, këta, kroqit, anë i sa hiti, kohë sa hardoj, ka thonë kroqit, ku bjeta me vërbu, gjaqet. Kandit, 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 filozofia, presnia, edhe drejtësia, o matë me pleqë, kanonë, ju kanonë. Kanton në të... Po, se ka poshë, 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 ka poshë. Falemderit shumë, a zhenë e bërë? A ne e lëmë me pas pas buke, të thonë buke se në fruhe. A ne, jo vëllaj qërë shë pëtë tamë. Që tonë e ke të regu, tamë manë, kjo për keqardhje këj rast. Po, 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 e fakt është aja, me të vërtejë. Keqardhje, po, në do të sene, edhe popli vetë o mënu me Po, me zjetë probleme. Çfarë? Çfarë? Se na edhe me këta shokë që ardhën grupës e patëm temën e traditës së besës se deri shqiptarëve munges shtetit, na kanë më voda presnia presnor. Po. Edhe njerëz të më që më do fetva më do të sënë me promovat vendimin. Ta na puna sa muri. Shkollë të gjamia, kona dhe qipja, mesi, në gjumon. Po. Po erë një stanovë, si që që unë një stanovë të Vëqitërna. Po. Erë dhe e shkonë të një në vanishtë aty të njoni në të pohën e këshposja nërë, erë me forë gjumonë. Unë i shtanë tjirë që po Ahmetin Gjurdijën tjirë. Dhe e kujtë, u gdoa tha që po është gjirë i shtanë tjirë. Dhe dhe tha, a më nuk kanë zëllë e sa ju sa shonë të i ko, Gjamuri. E kësa i thanë, më dojë që bjohë që i barakësarëve, në ditë të kanë zërë. Për të dhe? Po. Të shpohën e dhe. Ta he. Ta se na shorëse nuk i thojnë. Po. E na i thojnë mërojë që e Gjamuri. Po sa mërojë që të thojnë, kënju na i thojnë shorëse. Ta shë tëri mërojë që e po. Po sa kur shena të tëri? Tri mërojtje. I pori thash është më konë një meqëm shumë. I dyti do të më konë pare një. I treti do të bënë reformë. Kër të poshtë që në bëhojnë ata kur do të bënë reformë. Këta tre persone e në metë me i prindë? Me i prindë, të nëmë bëjopi i kodër. Kodër ti. Qashtë më është? Treja se e kur kanë në tullë me vjetë i kroshtje. Bravo, bravo, a zene dhe falenderit shumë për këto, që ka nevoj gjeneratat me ditë dhe të kalume të tonë, edhe vujtjet edhe afsi, që këto kanë qenë afsi. Po, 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 afsi të sanë, po, që është. E vërtet, e vërtet. E, falenderit për bisedë dhe ty, a zene aju të la. Rasisht një gulbeqar, vishë dy fjallë, që atje e kena. Mirë se ke orë, thonë të te, A gjë në be, po edhe në misionin të orë. Me nërë ka, shajtë dhe si gurbet qarë për pak, apo të përqenjë të tradita se... Që sa vjetë jetë në gurbet? 50 vjetë. 50 vjetë? 50 vjetë. 50 mujë me kona të Allah, ke lema vjetë. 50 vjetë, që atyre ka shku këtë
Jeta e më thrava. Bravo, bravo. Me familje të krejt i atje, jemi nga Petrova. Po, krejt i kam atje në Zvica. Rasisht nga me ty shoki Azimit, mështë i arroj edhe për Azimin, ju përshëndes, që jemi arë, sotën. E falendroja unë shumë Azimin edhe ju vë gjithë. E bëra pak traditat ato... Nuk ka për që ashtu në shtejnë dhe shajtë se përshkurë. Po, po, traditat... Nuk po puna që nuk e dim ti, por munges që i kije të mungojnë shumë, apo? Po shumë. Unë e kam knasti sonde që jam këtu në mesin e juve. Faleminderit. Edhe që përshëm me këta burra, me traditë këmëtore, shumë më povejti shumë e me knarë. Edhe këtu në mesin mëra që më të më pasarë, unë këshme të mëra. Apo, a? Po, a? Po, shajrë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Në shta unë para ka me jasë shumë shumë të thuja, Kora, despedite, no, dhe emocionë do... Sko lidhe kamera, e s'ko s'kine... Ja, qecë për shto. E ju falendire kejde. Lutem, falendire t'ju. Dhe po mja shumë mirë me këtë të ditë në kontore. Falendire shumë mirë, me të burë. Në rajgjës në me falendire. Qita dolu? Kemi amet shtimen e një opinioni jonë, dhe kemi kërkesa për familjarëve që t'na iknojnë kongëna amet shtimes, edhe falendurem Azimin e këna thirë, sa unë të Azim Godancin, më në e knu se gjeneratat jo që nuk e kënojnë, nuk e kanë përduar gjenerat rapsat ma tri, kemë plasi e sobe që kemë pëtot në e këna ma tonë, për historinë ambeshtimës, po edhe për hirë të familjarëve tyne, po edhe për hirë të kombit të unë, sa e njëri është i kombit, nuk po të ashtë. Familja ka shprej dëshirë, mos të harrojmë edhe një mikë tonin, i cili në ndimon për emisionin tonin, e kemi Bajram Aslanin nga Pozharin dhe Qanit me kompaninë e ti në përëndim Balkan Fond, i cili eksportojnë gjona ushqimore dhe shijen e vendingjes që ofron gurbetqarve në Gjermani, në Austri, në Zvicër. Falemderit Bajram shumë, është një adhurusi folklorin dhe dëshamir, po është një familjes shumë komtare edhe bujare. Falemderit Bajram. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shija e mirë. Është po ashtu nduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila ti vez krejt receptorët. Të rënqedh trupin dhe të vjen tashqyrsh. Udhëhequr nga ndjenjat forta, trasohen rrugët që bijnë magji. Takon veten me secilën prej karaktereve që të shoqënon në qetësi. Djosht mendosh për yllëshën dritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuari pyet. Nuikun që përndjek kësul kuqën që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije pa rezistueshme. Vipa Chips. Prova shtrona, tash t'i prezentojmë rapsat që sante dhe t'na disponojnë dhe t'na arktojnë për gjithë mësafirët dhe për shikusit tonë. Lumi Tërshona, Gjavet Kokolori dhe Urem Ndrejcaj. Mirë se kini arë në misionin të unë të tërë. Mirë se i gjithëm. Mirë se i gjithëm. Falemderit. Falemderit dhe pite shumë. Me nërkush. Shike ardhen, kënejim shatin Budaku. Une personalisht jam i fshatin Greqec, Italian Sovari. Na, ati jemi këtë. Këtë shukin e kem, Kokolona është i Budakuvës, edhe Murimi Klejna është i Maqitevës, i fshatit, po, besim drejtës. Një për bajratarëve. Një për bajratarëve. Një për nebijit e javëllohit e. E, hajde tash, të regona sante dhe në mina knume, kanë pak patriotike, jo pak patriotike, po patriotike, pak gërbetit, pak konë përshikime. Kariera ju, kur ka fillu e të treve? E, mëse që majtë na si grup, i në taku pak si rasisht. Qëto vitet e fundit, edhe ne për neja klira, Budaku e fshatrat për rreth, fillu të mua frutu me instrumente, me kataldale, e banim një farë programi. Ky shok ja konë Zvicër më herët, Urimi... Sërema. Po, Urimi është i Maqitevës, po, po.
E, unë personalisht pak ma herët këm fillu me muzikë, pe fëminijës, mirë po... Këta si po fëminijës. Në mas kohë me pak. Këta si po fëminijës, që të fëminijë. Po, shtë një më kohë fëmi pak më i përqyë, dhe ta matur. E dhëmë pe fëminijës, po jesëm po zvakt, jem mullë në zvistë, jem mullë anë, jem mullë Po. E kështë ju ka hekës. E na, në sharki, jena mësu, qëfteli jena mësu, po, në këtoj edhe popullore, kështu nga për pahenke. Po, mirë po të është ambe të puna karrierës. Këm po së fatin me marë qmime në për festivalin, kër këm marë pjesë për herë të parë para publikot, kështu si në Shoqërinë Kulturore Artistike Shoqërë të Shona në Suare, vitin 2000, po? Si u kry lufta, e formohëm një shoqëni kulturore artistike në emër të dëshmorit Shoqërë të Shona, edhe mora pjesë festival, kështu kuptohet, folklorike, aty mora vendin e parë si solist. Ku të cilë festival? Në Suare. A Suare ku bëhet festival? Në Suare, po, vitin 2000. Ta është nuk mëllot e festival një? Besë. Jo, ka është nuk mëllot. Në të tjë, po. Pastaj, një 6-7 vjetë jemi kona kërë në Shoqërinë Kulturore Artistike, ku do që kemi marrë pjesë të profesionale, pa marrë një qmim nuk kemi lënë. Qoftë orkestrës, qoftë solist, qoftë rapsodë, qoftë. Pastaj, në vitin 2005, e formohen një ide për një kongë muzikës zbavikëse. Të shaj të provoj shka po bongët, apo të e leqyr. Dhe aty po të fatin me morë vend në parë Prishtinë. Festivalin Kosova Fest, muzikë zbavikëse. Muzikë zbavikëse. Po, muzikë zbavikëse. Dhe karakter garus. Po, karakter në festival. Edhe, hajtë, hëtë, pashtë i mishë është të bë aktivitetet muzikore. Tani edhe në viti, 2015-2016 që është të shkaftë, ku morë qmimin e publikut atë. I mira qmimin e publikut. Edhe, gradualisht, ju me ku me di farë punet modhe, po është ba një farë karriere në shtabë. Po mirë, mas moshës, po keqë. Po. Ta është bashkëpunimi që është pjo shka? Bashkëpunimi për shka shumë mirë. A keni tekste të reja, a keni tekste me që i banja? Këllumë i bandët të ikës të ka pak, për ma shumë për kërkurën të kongë që janë kongë, shka janë ma që i din prullë të ma shumë, i dhjetë do ka pak, kështu. Sa unë të mërës të ikë nani, shka i din prullë të ma shumë, për shka si ka një prullë. Për më nuk dhe mi të përzilë edhe ato shka një ma rralë pak. Që me ditë me... Edhe ato që janë më ati, edhe shka pikë një ma rralë për pak. Që ma të rria. Për momentin jena në përpunim kongës një dëshmori. Cëllit? Bashkë të mësu. Po, është i blasës, janë në prezrenit ujnë. Për momentin jem qatë. Bravo, janë ti. Farderit. Ke të dhe... Kushe ka po tekstin? Tekstin e ka shkru. Në një dëshmori. Në dhjen kushe ka po? Në dhjen e kom po, unë e... Po, që këtë janë. E që kjo e rimon në premë? Po, në ka pasë. Kjo e rimon në premë, dhe kjo në përcjell, ku po nga bujë, në kanë dhenë. Në kanë dhenë si ma pjatë, po të ujnë edhe marake. Êshtë... Edhe për në gujnë të nga të da. Jo, po, është një shtri kjo. Se po që e përmenu më që një publiko, që minë me publiko të rëmë është mara orë, se publiko nuk dhenë shërë. Po. Nuk po juri publiko, jo jam nëme, po nëme dalavere. Shumë është djërësime i rësak. I sakt është. Këto është një interesi. Është një sen që një një gjithë mi, të djetë besë, se e në që tonë, përsa në qështë e kisha një djallë këbesë për pola. Përsa më qështë të ashtë këmë këbesë në gjithë. A këtë kemë su kërës të ati, tha. Kone kemë u gjithë qështë? Besë, besë se, besë... Besë... A, besë goshë. Goshë. Në qështë tonë i dashë ati për pola besë, kërë artë me kënu. E këtu ka nërë, ka me thotë kështë kënë ka matë mirë kësë uëtë.
Budakov. Budakov, maštive, gajsese, kësajnë papaze, mustarëve, papaze, këto më shumë. A e nëllë ata vishë për dorës, ma e nëllë mi u pole ka njerë kështë. Në lojtë, ata ka nëllë nga torë, ta një mojë nakë prej kamos të papaze, këdi në kam masë të shku këci, në kërë puna me ngu, së ta ka nga torë matë minjës janë tonë. Onë po më nëllë ata një mësikë ngu shumë, ta ka nga torë që e minjë, këta për mësojnë se ti i ke ngu atat vijet e ta ditë minjë, a o minjë, kam jepë më do këtë minjë, shtu, po më nëllë me dalë minjë. Hadë se edhe mund kritikojnë që i kusë përdojnë po fullë shumë me këngëtarë dhe së filen me kënu. Ta është rodhën e kanë këngëtarët një tresh. Thank you.
Ne doar bărgul cu și doar
që noi nu muzëdim. O, shtu e kanë mare dos ma të qitari. Mere pujsh që noi nu muzëdim. O, Ove kanë pakullet.
Yeah!
dojnë me zelun. Dhe pohti krye e tonë vovra me stimen. E jehni krype me dojnë mërë vraj bizat. E raje qka po pojnë dojnë për stajonit. E shkohni na i kanë zdojnë dojnë këmre popi. Ja po mja punë vëva me toga. Nja kështi nërë kumë vëtë zotë të shtimes. A da zërë të nërë. Nuk në den me dolë vëva t'i goj. Të përtit po e nëjë matë edhe po në shonaj. Të bëhën me dihë në unë vëvë nëjë shokryqen. Ah, në velik dhët edhe në shokishan. Ato në ka janë o ditë sloves. Sko në len me i mojtë bëllë pesi vjetër. Në komë të në jemë kur oso të kena. Ate rovel ton o janë i qore. Neve me në i buhoja të dollëm. A tjetër të rëzhovë për stajoni. Roje zëtë s'po bon për në godi kreda. E roje për më jam bon uëma me toges. E ko me shku me thonë uëni ditë heret. Shkun vë të redë në pështinaj. Dhe patini po shkun mërë hinën mrejna. Dhe e bre kohë kënë pëllëtoj ke vogën. Ta akumen mi kum kërë dhe cikoren. Ta papin të hëno si ke udaj. Shkubre pëtha. E herët pas ke dolë u zunë ke popi. E zemë atë. A pre poj kalëtonë u në goa met. A ti po më jam po në më kumë një rojen. E shumë po më më në në zotë të shtimet. E s'po më vjen me dolë u anë t'i goj. Jam bon, por e poj jam shosa. E pove me zjehë në ruaj jam shokryqin. Ahte vendik tane dhe jam shokisen. E të dona ka janë do në komre poka. E oma po më jam bon, u kësht pashtisa. E to bjo me mi thonon kështë janë. Ovi biri shkines, mës me konen. Edhe këtë. Ah, me viso pështines, dërdi truta. Vashën e zonët e shkinen. O, më thujnë ahmetja, e i bimë dhe syne. Herojem ka kënduar vah me toket. Dhe doj kum kaldu o ma ka potha. Mu ma zi se ju për godi fnida. Heroje për mi
ja bon osorja jon. Doši për me kongo na nimi muka. E do ti tu bon e do mi kishe. Pak brena një mënu o katër vet. Shkijet mirë ti gjoj mënë be o gras. O të do ti gjoj më kralj pashitjet. E me shku me thonë o katër vet. Bine pas kanë gjoj do e kërë më rrugen. Ata pat filoj në mirë në vazë. Rada zërë! Hajde! E hype koka në konë për Beograde. Rruket e kanë morën ministar. Shkonën koka konë të kralë pashitë. Hinën janë konë kurje kralë. Pas kiton keton o zunshin loja. I e prepoj kalzon oj preset njek. A me kem shim tolvo mah me togaj. O mre një shtim janë ojna kashtinen. A një venë komon zot e shtimen. Gjoj me dollo vati goj. Shvërdit bahna i mare dhe po në shohan. Boben me gjithë non vojnë e shokryqin. A në vendi këton edhe ditë slove. Shpërnë në e me mojnë më të besin jetër. Sot e kena a të zhoven të nuk lal pashitit dhe po shka popon po shkoni shpita e loje po më janë bon u këto dhe dit i zburet si janë u në shkop a breko me ordo unë një bledhje. Për do të mojo poslanit. E kome thirë të tonë edhe kryet orë. U kohë muna u kajnjan edhe Ahmet Oga. E bre kome orë do mënë një qore. Juve do t'ja bënë o mirë dhe ditë. Orë të kohën kohënë të rejtë në shkupë. E kralli pashkan o ka një stedhjen. A ty po mamon edhe Ahmet Ogaj. A ty po shidon në në goni këtina. E po ban ju ka thonë në në radikal. E po kërëpër me i donë Ahmet Ogaj. Po në cunë dhe kongon në gobre kralli. Në paska dhunën demokrat. Në kograt me t'ilonën koshumorin. Në deve me nëjnon edhe toka tuda. E mos me nëjzonë dhe shkollë shqibre. Në deve me nëjdhunën demokrat. Në kograt me t'ilonën më kumstojonit. Shkanë të në kratë pashqitë. Roje dhe të popon unë të prekdina. O, Ahmet Japon nuk të kur njënën. E nuk muj me të dhu në prej oftinën. E bre koka do në mirë shkuptinën. Aja paska qërë për perizajtë. Rogën e ka morën për i daj. O dhe kur e shkone dhe ti të shtune.
qenë arët po ke popin. Anë ka pushat borë dhe në kove gjordin. Në hinë kohë ka konë o minë ndedje. Aty po ma më nërë godi knina. O o dhe nja po nësot për shkubi. Gjybe jam të jorë dhe kretë për mdjedjen. Kronit ja kumë qartë të këqyre knina. Lëzër po mja po nërë demokratë. Që kukrë të ti në muvet Kosovën. Lëzër të shonë në muroj mazatë. Oshë po ka peto nërë krype qitke. Nika po shte bon edhe që mi dishe. Dhe vishën ko ka kur pen koj ke vogën. Oga majke fjallu jash për tire. Aj pre ko ka dollën telefon. Po ti hi po shkon edhe kralë pashitit. E pre po lejmë rënu pa në kokdina. Kralë dihni jo në një shqiptar. Feri zajnë ka orë dhe publis krejtë. Mdjetje po mi më në dy jo ditja. Që do të në mërëzën. Me do Kosove. Që të kove bërë. Në pajtan e hype kokën konë dret për shtime. Në rrugën e ka morë sën koshore. E ku pas ka horë do pëzatetke. Apre mi qenë rëm oma më nërë. Oma me djabë në ti me kronin. Që shudoj të kresh kukshtinën. Gjybe ja kum qorto o Ahmet. Një djarom ja banos paske bomje. Ahne paska kunu pa një sher. Shkid nuk kanë me dilu në hish buqove. Ati na ja banon në shpipet brev. Në koka konoroj mazat. Në kroni s'ka popa nërë telefonaj. Po vyte në kono s'ka një shtimes. Ati din peqon u komandirit. Apre pojnë e imrën u anë koni këtina. Komandirja banu Mahmet Oges. Shmeja bua ato gjohë. Gjesh nuk pon me një në kon një slurba. Gjesh ka me një lënë o vloj mizatë. Në shkijet ka po bon në blonë shtira. Ata po maroj në një në toten. Shunën kokën kone po mi theshin. O të tretë të mbojë dhe Ahmet Oges. Dhe shkone në e kardon o qovë Ahmet. I në pas kardon o do koqak. I e tiftu që janë o në e kardynen. A
dacă te duc cu ieșum de mal. Ne dove ca în morun rectopilă, e vreșume ca noșum a mea. Në sante ekstra ka orë edhe ma herët e cika. Në dhëmë haqës nëve me e knu këtë kongë, si mas disa dhonave sante që i ndëgjumë në shabonit e pritë tjere. Edhe rjel, zjeneza e ameshtime. Po shkojmë një melodi për fond, dë nipat. Fadil dhe Nasir Maksutaj, nga papazja po, sante të dajtë. Gjithë herë të dajtë, për mos që dajtë i begi. Une muzika pak se ndushëm. A i ndushëm, a? Po... A dojnë atë të gjerë. Po thëjnë polë këtë gjithë. E, me do atë rëkitje të shpojnë. Me do atë rëkitje. Bravo. Falinderës, dojtë. Lëmë e tishtë për të kje. Lëmë bashkë. Falinderës, mëra të rëqikjarë dhe ti, mëna prezentu, mëna njëftu, mëna ofruve. Ku mës me orë në këtë bujari? Na, u knaqë, më do ti përnaj të trasën rrugën, më përnaj bandë më ishme mu shprej, me paracit ato shka kili, këtë të troje, këtë vene. E, fandejnë, shumë. Fandejnë, ja përnejnë, se keni histori këtu, qdo me shqiptar ka histori, po edhe budakohë. Keni histori, e këtë do, bajarit mira, e këtë do, njerë nga patë bova këtë të onë, një mësafer i shorë. E para dore, këtë njerë ma shumë ka nëmërë pasullë gjinje. Po. Edhe rokin lafin që shë e ho në ushqimi, njoni për dhe dhe të unë e ho
matë, pëtaf tjetër ju në kamarak në nëzet, a i mësa firin rëtë, tha, vëdoj në nëzet a kamarak me homër. Po, e? Po, kur ja këthejnë, bukën, shtini lukën, mësa firin, pasojnë, kur e murë, tha e dëzhe, këse i tha ngullë përpjitë. Po, e zëti shpish, tha, i nejti gati, tha, a, thoe, ha nëzetën e. Po, burë, tha, une, thash që ha nëzet, po nuk thash që ha val. Kjo po ka val, tha unë e valësën e ha. Mëse kanë bu në dhonët me mesile, në një shka nej, provë me. Valoj, dhonërit, nuk mu kujtuaj për momentin. Kjo thash që kjo, që kjo mërë që e tregove. Hajde me kavolla tash pak, për fond, një melodi. Baritore, burimore, që rdu shtarë, inshallah. Ta arrojmë gjithere mikën tonë dhe dashën i cili nga mundësën për të realizu emisionet tona ku do koftë në trojës shqiptare. Faleminderit Bajra Maslonaj me kompaninë e ti, Balkan Food, në Gjermani, i cili eksportan produktet Kosovës dhe i ofronë bashkëvendasëve tonë në Zvicër, Mësharra, Pasagjev. Balkan Food, sjell aromë të Kosovës në Zvicër, në Austri, në Gjermani, ku do koftë Bajra Maslonaj. Një djallë familjar, një djallë shumë bujar, po jo pa e mahu e patriotizmin, një vendonë familjarështë. Falemderit Miku Jon Bajram, falemderit Televizionin Festina, ku syri i kamerave fokusan gjda pjesë treva të shqiptare. Falemderit shumë vlaznim. Edhe falemderit, baca ne be, a gja ne be. Ha. Falemderit për mahabetin, falemderit sa unë për respektin. Azajatullah. Gjithë dhe ju në tjerëve. Edhe pak keni qenë shumë të kujdeshëm, nështëta pak ju këna mërzit në atë kuptimin, po shtu e ko natyra televizion. Shumë mirë. Hajde, Fadil, Mipi i Budakovës edhe Longën Gjellonit. Po. Bravo. Hajde që t'ja gishtat që aty kuja që t'porzit, e ta një dy fjallë t'i thujmë. Hajde maknina, hajde maknina shahira. Shilan me të mërë, o, e dhe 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 dhe.
Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma menjur shqiptare e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pullë të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.